fusha me presion atmosferik të lartë ka ndikuar në territorin tonë, por me gradient të rallë presioni, ka qenë kohë e kthjellët, mbas dite ka patur vranësira të pakta. Temperaturat më të ulta dhe më të larta kanë qenë për pjesën veriore, nga 8 deri 12 dhe nga 20 deri 27 gradë. Në vendet e ulta nga 8 deri 12 dhe nga 22 deri 29. Në pjesën juglindore nga 7 deri 11 dhe 22 deri 26. Në Bregdet nga 11 deri 16 dhe 22 deri 26 gradë. Ekziston një fushë presioni atmosferik të lartë, përsëri me shtrirje të zjeruar që fillon që nga rajonet e Atlantikut dhe sikurse vjen re në seri të vendosura qendrat e presionit të lartë. Njëra ndër të cilat ndodhet edhe në detin Tiren, por kjo paraqitet e dobët. Kurse presionet e tjera të larta, to janë zhvendosur më në lindje si rezultat i këtij sistemi frontal atmosferik që ka zbritur nga rajonet veriperëndimore dhe njëkohësisht ka dobësuar në një farmase fushën e presionit atmosferik të lartë edhe në rajonet tona. Por fronti atmosferik i tipit ftofët që lidhet me këtë sistem është në zhvendosje për drejtim të lindje juglindjes dhe ka një ndikim shumë të dobët në teritorin tonë. Prandaj dhe parashikohet që për 24 orët e ardhshme të jetë në përgjithësi kohë me vranësira të shregullta. Vranësira do të jetë më theksuar gjatë ditës. Era do të hyjë e lehtë nga veri perëndimi. Temperatura me ulët dhe me lartë në vendet malore do të jetë 9 dhe 22 gradë. Në vendet e ulta 13 dhe 26, në Bregdet 16 dhe 24 gradë. Mirupafshim.